Kam një pyetje, lidhje me dhikrin mbas namazit farz. Kam dëgjuar se ka disa forma dhikrit mbas namazit farz. A mundesh me na enumëru? Po, inshallah mundemi. Pse jo? Forma më e njohur është të themi 33 herë subhanallah, 33 herë alhamdulillah, 33 herë Allahu Akbar dhe ta mbyllim me qindën la ilaha illallahu wahdahu la sharika leh, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kjo është e njohur. Ka dhe i formë tjetër që është në gjashme me këta. 33 herë subhanallah, 33 herë elhamdulillah, 34 herë Allahu Akbar. Sa u bën? 100. Njësoj si dhikri gjumit. Njësoj si dhikri i gjumit. Ka një formë tjetër, thush 10 herë subhanallah, 10 herë elhamdulillah, 10 herë Allahu Akbar. Dhe ka një formë tjetër që është thuash 25 herë subhanallah, elhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu Akbar. 25 herë 4 sa bën? 100. Këto janë katër format e transmetuara. Dhe Allahu e din më së miri.